Zgjerimi i familjes dhe arsyeja. Zbulohen detaje që dërguan në ndarje Dafina Zeqirin dhe Dj Geek. Ka tash e disa kohë që në shtypin roz përflitet për një krizë mes shumë çifteve në showbizin shqiptar. Dafina Zeqiri dhe Dj Geek janë një ndër ta. Dyshe larguan fotografitë përbashkëta në rrjetet sociale dhe çka ka konfirmuar se ka një krizë mes tyre. Së fundmi duket se është zbuluar dhe arsyeja që ka shkaktuar këtë krizë mes shiftit. Është raportuar se kriza ka qenë në një hap madhor për të ndërmarrë një lidhje për të ardhmen në tyre. Përfliset se Dafina ka kohë që ka shprehur dëshirën e saj për të qenë nën dhe Dj Geek me sa duket nuk ka qenë i gatshëm për të marrë këtë përgjegjësi për momentin. Kjo duket se ka sjell edhe ndarje në tyre.